Amore. Sì, dimmi, amore. Senti che musica. Oh. Com'è bravo. È sì. Unico. È vero che è unico. Una bella musica. Solo per noi due. Come siamo fortunati ad avere un vicino come lui. Che suona solo per noi. Ah, che musica. Ti amo, amore. Anch'io ti amo tanto. Amore, io ci provo. Andiamo e chiediamo se può suonare ancora per noi. Buonasera, maestro. Sì, i vicini di casa, no? Sì. Scusa, venite. Vai, vai. È quest'ora di notte. Che è successo? Tutto bene? Sì, tutto bene, ma tu sei un fenomeno, sei unico. Io amo la tua musica, la mia moglie pure. Oddio, vabbè, vi faccio sentire se una cosa. Sì, grazie, va bene, maestro, state grazie. Tranquilli. Grazie, grazie. Adesso potete andare a dormire con calma. Sì, scusa. Niente, ciao ciao. Arrivederci. Që është mërë kjo idiot se në shmejnë i kima, a i shmejnë fare kjo, qatë të bërë kjo përshkë? Nuk e di e se mërë vesh fare, nuk e mërë vesh, e në shive që lu muzike të shpijit me lu, nuk e kuptoj fare, zgjitha vetë këtë më betë, nuk e di... Por e ti më së mërzit, që ja kalzoj unë se e ti të shdjeti. A të shohu një. Për të më së mërzit. Hojnje. Ora, ka më të 3 minute? Por, që ka bëgi, hajde. I kam dy lathe me ty. Qa ka amë? Qa e më dojzona më vla, zitë notën, viu. A jem të rezi nuk jeti më vla. Pse më bura, a shumë i gjojt? Ana, hajtë të boshën e muzikë të hajtë, po qash aja, fete. Po në shurdova që në? Ske atë shia, si gjo, fare. A bile muzikë djetë më vla, qa shumë? E, e regulloj më dhe më bërë, po këtë për, e bërë shumë. Te morë shumë të digë. A të shje këtë noqë? O, pra, të falë zotë! E, po, ka të poshë për notë? Ta poshë për notë? Kjo, kjo muzikë, ta mërë, ta mërë! Pa, për mërë, ha? Pa, për mërë, ha? Ik një flinë e realë, se regulloj unë këtë. Smetë të mirë! Haj, natën e mirë e gjithë mirë, ta? Natën! Aaaaaah...